Kjo fundjavë ka gjetur vendin të përfshirë nga një mot i keq, karakterizuar me shi dhe temperatura të ulta. Edhe Durrësi është shoqëruar sot nga rreshje shiu dhe breshëri. Breshër ka rënë gjatë mesditës me intervale të ndryshme, por për fat mirë nuk ka shkaktuar probleme të mëdha, veçse për disa minuta në lëvizjen e kalimtarve dhe automjeteve. Ndërkohë, shirat mësohet se kanë shkaktuar rrëshqitje në rrugën Lalës Biz. Në disa zona rrëshqitjet kanë dëmtuar gjysmën e trases. Dita e sotme do të jetë në ndikimin e motit të paqëndrueshëm, ku në zonat bregdetare temperatura do të shkojnë 5 deri në 13 gradë Celsius, ndërkohë që nuk parashikohet ndonjë përmirësim moti për ditën e nesërme.